të cilët kanë krijuar koalicioni i familjes tradicionale dhe mund të jesh LGBT, mund të jesh edhe besimtar, kisha katolike, ashtu edhe nga protestantë, ashtu edhe nga muslimanët, të cilët kanë krijuar koalicioni i familjes tradicionale dhe këtë koalicion e kanë arritur ta zgjerojnë sa më shumë nëpërmjet gënjeshtrave që kanë hedhur për ne të dyja dhe fëmijët tanë. Dhe nuk i ka hyrë asnjë gjë në këmbë në momentin që i kanë bërë keq një familjeje me dy fëmijë të vegjël. Dhe sidomos me dy fëmijë të vegjël. Kam patur edhe për kraje. Gjithsesi, patjetër që kam pasur për kraje. Gjithsesi doja të thosha që fakti që morëm dy pastor nga Britania e Madhe, të cilët janë pastor legjitim në Britani dhe nuk janë aktorë siç u tha këtu në Shqipëri, ishte për faktin se donim t'i tregonim edhe pjesëtarëve të komunitetit LGBT, përveç se donim të bashkoheshim ne, donim të tregonim edhe pjesëtarëve të tjerë të komunitetit LGBT që mund të jesh LGBT, mund të jesh edhe besimtar në besime të ndryshme. Kështu që nuk ka asnjë gjë të keqe dhe asnjë gjë të ndaluar. Dhe tashmë i ka ardhur fjala shtetit shqiptar që të bëj punën e vet, sepse ne jemi fëmijët i kemi tashmë. Kisha na bashkoi pavarësisht se jo kisha shqiptare, kështu që i mbetet vetëm shtetit të bëj punën e vet. Përmirësimi i ligjit, përmirësimi i kodit, rregullimi i kodit të familjes, pasi pushtetuta jon është një sesi ajo Kosovës. Martesën midis dy individëve, po kodi i familjes e cilëson midis një burri dhe një grua, dhe neve këtë duam të ndryshojmë. Ky diskutim që në Kosovë ka muaj që po zhvillohet, ka nisë në një farë forme të kthehet edhe në Shqipëri. Ne në Kosovë kemi kodin civil që pikrisht për një regulim të kësaj çështje nuk po arrin që të miratohet në kuvendin e Kosovës, por ju me martesën që bët a konsiderohet një martesë ligjore bazuar në gjitha dispozitat ligjore që ka Shqipëria? Kjo nuk është martesë ligjore, kjo është një martesë disë individë që duan. Ishte më tepër simbolik dhe protest. Më tepër simbolik, por edhe protest. Si i komentoni komentet që erdhen në raport me pastorët? Ju përmendët që ata edhe i përkasin një besimi fetar, por edhe në anën tjetër besojnë në lirit e të drejta të njerëzve. Si është vërteta e tyre? Janë pastor që kanë ardhë nga Britania Madhe, janë pjesë e komunitetit, sepse shumë pam në rrjetet sociale rreth kësaj? Ata janë pastor... Vazhdojnë të jenë pastor dhe tani, sepse shumë thanë që janë aktor, shumë të tjerë thanë që kanë qënë dikur, për nuk janë më. Ata janë pastor sot e kësaj dite, në kishën metodiste...